Brezovica po ndërron të stime si kur qërapet. A se si të rehatoj. Këndelje pranditareve. Skiator dhe snowboarder po imprehnin dërrasat e tyre. Dikush po gjente rehatin dhe frymëzimin pran muzikës. Është koha që Brezovica t'i pres edhe disa duele. Kësa e here në ski dhe snowboard, në disciplinën cross. Erdhët edhe me një garë tjetër të skardusit, tashmë po zhvillohen kualifikimet, janë 11 snowboarder dhe 11 skiator. Shumë kërcim, shpejtësi jo e vogël dhe rrezim. Shiu që po bënte, e kishte vështirësuar mjaft shtegun. Kohën më të mirë në kualifikime në snowboard e fitoj snowboarderi kroat Sebastian Flajs. Ma super je bilo, glavno da smo mi danas to odradili, kvalifikacije, bile kiše, sunce, šejpanje, hodanje, svega, ali super. Na kraju je dobra staza, relativno ok, izdržala, nije ono bila premekana i super, sutra nas čeka dobro final. A do të jetë ky fituesi në snowboard? Presim ditën tjetër. Ndërsa ky është njeriu i cili i mundi të gjithë në kualifikime në ski. Vjen nga Bosna. Znate kako kažu za cross, onaj, pola sreće i pola tehnike. Sve ćemo vidjeti, prva kapija je odlučujuća, po mom mišljenju, jedino ovdje u dnu se možda može nešto uraditi. Već se radim ditem je dvijek skardusit. Për finale, shtegu është kry, shtegu është në gjatësi dikon 700 metra. Gjësej ka dy pengesa, dy gjampa, ose ma mirë mi thonë kërcimore. I ka tri vene, rollerat, edhe dikon janë, përgjësi janë 7 mure, ose 7 wall, që i thonë zida që të këthejnë. Këtën ato pengesa të shtegut. Po prej Serbis ka mas shumë të garus, ka dhe prej Slovenis, ka prej Bosnës jam 2, Kroacis, Macedonion 4 njajt. E kemi një farë gare, kësha më të thonë, të Jugoslavis. Të parët që do t'a kalon i shtegun me shumë pengesa janë 12 garuesit në snowboard. Së pari, 4 grupe u lëshuan nga 3 garues, ku i fundit diskualifikohen. Garës edhe njëherë i futen të snowboarder. Kjo është grupi i dytë i gjysmë finalesve të snowboardit cross, ndërsa dy prej tyre do të shkojnë në final. Në finale, gjithçka do të ndryshonte.
Një gabim i vogël i Sebastianit bëri që Miljan Boshković nga Serbia të dal fitues. Trka e bila veoma uzbudljiva, nadam se i ljudima koji su gledali, zato što se dešavalo više stvari od samog starta. Bilo i padanja, i preticanja, i ponovno padanje, i ponovno preticanje. Tako da je jedna od žešćih trka koju sam vozio. Këtu nuk mbaron rrëfimi. Është kua për 12 skiator që të hynë një shoshitje. Katërshja e fundit po eksplodonte nga kualiteti. Fitues doli të jetë Boshnjaku, i cili edhe fitoi në kualifikime. Finale, bilo je baš pravo finale, odlični momci su ušli u finale. Bilo je guravo i jebi ga. Aljoša, ovaj jedan momak koji je ispred mene krenuo bolji na startu, imao sreće. To sam iskoristio i na kraju prvi. Staza ka qenë shumë mirë, Garuc ka qenë shumë mirë. Në fund finale, keni rëzim i vogël, njeni dul. Në pari ka dalë një Sloven, i dyti une, treti ka dalë Beli i Shtërpës. Deri në vitin tjetër, shihemi.